Ulta Gijari dhe Teatri Foni nuk kanë patur një raport mjaft të mirë brenda shtëpisë të Big Brother VIP, madje edhe kanë debatuar me tone të ashpra. Por kur tema është Luizi, ato bëhen gjithnjë bashk. Luizi ka pasur debate me të dyja, ndërsa së fundmi në një diskutim është sqaruar me Tean. Ulta i tha Teas se duke qenë se tipi i saj është i tillë që nuk pranon të influencohet nga askush, Luizi e sheh këtë si pikë të dobët. Dhe si pas saj, Luizi po luan me mendjen e Teas. Pra si pas Ulta Gijarit, fjalët dhe gjithçka çfarë ai thot, është një lojë pasi si pas aktores ajo dhe Tea janë femrat që ai ka të mersisht frikë në këtë shtëpi. Ai ta një karakterin, ai të kap këtë pikë të dobët që s'do doje të jesh e influencuar që ti të largohesh nga unë. Ai po luan me mendjen tënde, ai po merret me ty, jo me mua. Këtë gjë e bën ai, sepse dy femra që ai ka të mersisht frikë, po bën bashk, jemi ti dhe unë, kaq kisha, i tha Ulta Teas. Tea dhe Ulta e kanë kthyer Luizin në rivalin numër një brenda në shtëpi. Sipas Ultës, Luizi e ka përdorur Kevinën si kal troje, dhe se këtë gjë ja ka thëmë vet ai. Ulta shtoi se Kevina shkoi deri në atë pikë sa përdori dhunë fizike, vetëm për shkak të Luizit. Pasi incidentit që ndodhi në njërin prej spektakleve, Ulta tha se ishte e bindur që Kevina do të ishte jashtë shtëpisë. Duke folur me Tea në lavenderi, Ulta tha se Luizi është njëri lik, prandaj e provokoi situatën deri në atë pikë. Luiz Ailey dhe Ulta Gijari nisën rrugtimin e tyre të dy në Big Brother VIP si dy miq të mirë, por ngjarjet morën papritur tjetër rrjedh dhe marrëdhënia e tyre ndryshoi. Tashmë në lojë, Ulta dhe Luizi janë armiq që shpesh herë janë përplasur përballë njëri tjetrit, por edhe kanë hedhur thumba pafund. Publiku i sheh si dy konkurrent kryefjal e këtij spektakli, ndërsa Luizi është i bindur se Ulta është thjesht personi që do ta çojë drejt finales për ta fituar me pas ai vet titullin e madh. Teksa bisedonte me Efin, kjo e fundit ju shpreh Luizit se Ulta nuk ka argumenta kur përballet me të tjerat. Këngëtari nga ana tjetër e quajti Ultën të keqen që i leverdis në këtë shtëpi. Ulta për mua është e keqja që më duhet në këtë shtëpi. Është e keqja e të gjithëve, por mua më leverdis. Nuk e kam frikë Ultën. Kur do që të vidita, se njerëzit shohin, nuk jam budallënj. Ulta nuk di të argumentoj fare. Ajo vetëm ty të ka përdorur për çdo të keqe që ka bërë, i tha Efi.